Presidenti rus Vladimir Putin bram në Moskvë bisedoi me kryesuesin e Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë, Didier Burkhalter, për situatën në Ukrainë. Putin dhe Burkhalter, i cili është ministër i punëve të jashtme të Zvicrës, biseduan për aftësinë ose besë për arritjen e zgjidhjes së krizës në Ukrainë, thuhet në kumtesën e Kremlinit, pa u publikuar më shumë hollësira për takimin. OSB-ja nga ana e saj kumtoi se Putini dhe Burkhalter biseduan për rrugët e mundshme për tejkalimin e krizës, si dhe për formimin e kontakt grupit për Ukrainën.